Dashurisë janë kënduar e shkruar sa e savargje, këngë e vepra, ajo ka frymëzuar Agoldin, Kadaren dhe autor botëror. Njoha me disa nga shkrimet e tyre ishte fokusi I bisedës së hapur mes rinjve të gjimnazeve 28 nëntori dhe Osokuka të Shkodrës, me pjesëmarrjen edhe të aktorëve të teatrit Migjeni në mjediset e bibliotekës Marin Barleti. Arti I fjalës është ai I cili gjitha ngjyrat, format, periudhat, racat, çfarë do lloj elementi që të përmendemi ka kënu ndjenjës dashurisë më bukur se asnjë tjetër apo jo. Qysh se lind fëmia duhet të jetë afër dashurisë, duhet të jetë afër afeksionit, duhet të ketë dhe të mësohet që njerëzit duhen dhe që dashuria është e rëndësishme në këtë jetë dhe që dashuria jep gjithçka. Pjesët e përzgjedhura ishin si nga letërsia shqipe, ashtu edhe nga ajo botërore. I caktova atyre një detyrë të zgjidhnin letra dashurie, të shkruara nga njerëz të njohur, personalitete të ndryshme ose vargje poetike, të cilat ata I kishin godit, I kishin lënë bresa. Nxënësit e mirëpritën shumë. Letra që unë kam përzgjedhur I përket të librit të Dritero Agollit, shkruar Sadijes, bashkëshortes, dhe ai shprehet në një nga letrat e tij. E dashur Sadije, dëshiroj sinqerisht që unë të vdes dhe ti të jetosh. Unë edhe I vdekur do të ndjek për të parë buzëqeshjen tënde. Do të lexoj një parathënie të autorit Erik Emanuel Schmidt, Eliksiri I dashurisë, ku shpreh ndjenjat e tij dhe një fragment filozofik, a është dashuria një proces fizik, kimik, një pleksje molekulash që mund krijohet me mjete shkencore, apo është një mrekulli shpirtërore. Aktiviteti I zhvilluar synon afrimin e të rinjve më shumë me bibliotekën dhe librin. Nga fillimi I vitit e deri më tani, numërohen rreth 500 antarësime të reja në këtë institucion, ku pjesa më e madhe janë nxënës dhe studentë.